Pas rritjes enorme të çmimeve, Qeveria e Kosovës me shumicë votash ka marrë vendim që të rregulloj çmimin maksimal të lejuar për derivate. E para digasterit të industrisë ndërmarrësisë tregtis, Rozeta Hajdari, në fjalën e saj para kabinetit qeveritar, ka thënë se kanë vërejtur një mospërputhje në çmimin e naftës në treg. Andaj edhe ka deklaruar se propozimi për rregullimin e çmimit maksimal ka të bëjë me mbrojtjen e konsumatorit. Në bazë të dhënave që posedon Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, të konfirmuara me evidencë nga bizneset, nga dogana dhe nga ATK, të cilat evidenca kanë argumentuar që ka mos përshtatje të çmimeve vendore dhe levizje të çmimeve në tregun botror. Megjithatë, krahas kësaj, Hajdari nuk ka dhënë ndonjë shifër të saktë në lidhje me këtë. Propozimi në fjalë është përgatitur në punë ekipore me Ministrinë e Financave, Punës dhe Transfereve dhe institucione tjera përkatëse, dhe me këtë udhëzim Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë propozon përcaktimin e menjëhershëm të çmimit maksimal të lejuar për derivatet. E nga shoqata e naftëtareve të Kosovës kanë thënë se ende nuk kanë ndonjë qëndrim pasi nuk kanë pranuar vendimin e qeverisë. Ende nuk e kemi pranuar vendimin nga qeveria, si dhe ende nuk e kemi mbajtur takimin me përfaqësues të kompanive që tregtojnë me naftë në Kosovë dhe për këtë nuk mund të deklarohemi. Gjatë mbledhjes së qeverisë u miratuan edhe 4 nisma për negocim të marrëveshjeve ndërkombëtare me propozimin e zyrës së kryeministrit, përfshirë këtu edhe ajo ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian për programin IPA 2015 dhe asaj të vitit 2018.